Nis përkëcimi situatës e pandemis në Kosovë, shkolla pilore Ismail Qemali kalon në mësim online. Asambleja Këshillit të Evropës kishte votuar raportin e martit për Rusin, por kur nuk kërkoj gjykat. Presidenti Turk dorëzon qelësat e mbi 500 banesave në Shqipëri, në Shkup formohet qeverime 12 ministra shqiptar. Në 20 vjetorin e vrasjes zyrtar të shtetit e me aktivitetet e shumta përkujtojnë vëllezrit Gërvalla e Kadri Zeka. Të ndëruar shikues, mirë mbrëma. Situata me COVID-19 po vazhdon të përkëtsohet. Në 24 orët e fundit janë regjistruar edhe 728 raste të reja të infektuarve. Shkolla filore Ismail Qemali në Prishtinë nga sot kaloi në mësim online pas rritjes së numrit të infektuarve, të nxënësve dhe mësimdhënësve. Rikthimi fizikisht në shkollë nuk dihet se kur do të ndodhë, pasi kjo varet nga situata me pandeminë. Ndërkohë në shkolla, drejtoria e arsimit ka shpërndar teste antigen për të monitoruar situatën. Shkolla filore Ismail Qemali në Prishtin u zbraz të hënën. Nuk dihet se kur do të gumëzhi zhurma e nxënësve, sepse shkaku i infektimeve me COVID-19 të shumë nxënësve e mësimdhënësve, ajo mbyll në afat të pacaktuar. Kjo klasë është bosh, pa nxënës, kjo pasi që kjo shkollë mori vendim që mësimi të mos zhvilloj fizikisht, shkaku i rritjes së rasteve me COVID-19. E nga sot, kjo shkollë mësimin do të vazhdoj në platformën online. Kjo vendim për të kaluar në skenarin C, që është mësim online, u mor pas takimeve të task forcës së kësaj shkolle. Na si shkollës, si task forcës shkollës, u ulëm prapë në takim, i analizum gjendin ku jemi, edhe vazhdum që grupi i pas ditës me punu online sot. Se kur do të filloj mësimi fizikisht në këtë shkollë, Krasniqi thot se varet nga përmirësimi i situatës. Na atë shtunën dilën, dhe më thonë drimi i mas ditës pibje prej shtunës, po dilën dolem edhe me një njëftim të radhës, nërse rriket në numi rastet prap e vazhdojmë taman dhe ditë që shplanifikohet. Për ta monitoruar situatën me teste antigjene, Drejtoria e Arsimit të Prishtinës ka furnizuar shkollat e kryeqytetit në mënyrë që nxënësit dhe mësimdhënësit që kanë simptome të testohen. Kjo mënyrë testimi u aplikua të hënën në shkollën e mesme e Qrem Qabej në Prishtinë, në nxënësën e klasës 11 që kishte simptoma. Sa përfundova testin me COVID, pasi që kisha disa simptoma, kjo është një mënyrë shumë e mirë që na ka ofruar shkolla për me kriju testin, dhe me thonë me provu, nësi na dal pozitiv ose negativ. Kjo shkollë ka pranuar më shumë se 1600 lloje të këtij testi, të cilët do t'i ketë në dispozicion për tërë vitin shkollor. Si shkollë jemi furnizuar, dhe me thonë deri më tani, me çdo gjë të nevojshme për të mbrojtur nxënësit tanë dhe mësimdhënësit, dhe të thënë nga COVID-19. E së fundi, pra ndimën më të rej, kemi me mbi 1600 teste antigen, dhe thënë që vesh nxënësit kanë filluar, dhe thënë janë këshilluar dhe kanë edhe në faqen zyrtare të shkollës. Kryetari i Prishtinës, përparim Rama, ka thënë se testet antigjene janë shpërndarë në për 8 institucionet parashkollore, shkolla filore dhe të mesme të larta, kryesisht me numër të madh të nxënësve në zonat urbane. Ministri i Arsimit Arbrien Agavsi vizitoi shkollën fillore të mesme të Ulët Ismail Qemali në Prishtinë pas shqetësimeve për situatën pandemike. Ajo përsëriti thirrjen për respektim të masave për mbrojtje nga pandemia COVID-19 nga të gjithë aktorët të përfshirë në institucionet edukative arsimore. Agavsi tha se në rast nevoje, Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë ka bërë të gjitha përgatitjet për zhvillimin e mësimit online, derisa mësimdhënësit janë të lirë të përdorin edhe platforma të ndryshme. Derisa numri i infektuarve në vend është rritur dukshëm, gjatë këti muaj masat e vëna anti-Covid si pas qytetarve nuk po respektohen atë sa duhet. Policia e Kosovës brenda 24 orëve ka shqiptuar 336 gjoba për mos respektim të ligjit anti-Covid. Ndërko, sot është mbledhur Komisioni Këshillëdhënës për gjendjen me pandemin, i cili ka njoftuar se masat mbesin edhe me të njëjta, por duke kërkuar që të zbatohen.
728 persona u infektuan me COVID-19 në 24 orët e fundit. Ndonë se është rritur dukshëm numri të infektuarve në spitale paraqitet gjendje menaxhueshme sa i përket kapaciteteve. Në klinikën infektive po trajtohen 11 pacient, prej tyre 7 me oksigenoterapi e në mjekim intenziv 3 pacient. Drejtori i klinikës Arben Visha i tha se nga personat e shtrirë në klinik, 6 pacient janë të vaksinuar, 3 nga ta me 3 doza dhe 3 me 2 doza të vaksinës. Ne aktualisht nuk kemi ndonjë pacient i cili është diagnostikuar me Omikron dhe që është duke u trajtuar. Por në bazë të dhënave të Institutit Kombëtar, na është raportuar se tashmë Omikroni është duke qarkulluar dhe nga numri i mostrave të testuar ka rezultuar se diku 60-70% janë veç janë të infektuar me Omikron. Klinika infektive i ka kapacitetet të cilat i ka pas edhe më përpara. Megjithatë, masat anti-Covid të vendosura nga qeveria nuk po respektohen kënaqshëm. Këtë e thonë edhe vetë qytetarët. Unë peshau këtë nuk po respektojnë masat. Kur në markete, kur herë me bledi qka shumë pak sheme maska. Lekole plët, ku vesh në autobus i merë 20 vetë? Pile në gjinën pa punë, pa shkollë, pa mëzvet. Jo. Sa? Se do të me mojë distansë? Jo mira. Jo, mira duhet më respektuar, se u rrit numri pak më i madh. Qytetarët po ashtu thonë se kartelat e vaksinimit shumë rrallë u a kërkojnë në lokale e ambiente të mbyllura. Po, dikur ju. Njëherë ma kanë kërku dhe ma jo. Ja, jo. Kërku nuk ma kanë kërku testin as vaksinimit. Policia e Kosovës gjatë monitorimit të masave në 24 orët e fundit ka gjobitur 336 qytetarë bazuar në ligjin anti-Covid. Ndërkohë në 24 orët e fundit janë dhënë 1156 dozat e vaksinës kundër Covid-19. Deri më tani, në vend janë dhënë 1.717.379 dozat të vaksinës. 796.246 qytetarë janë vaksinuar me dozën e dytë. Po ashtu, 33.156 qytetarë kanë marrë dozën përforcuese dhe 2.169 të tjerë morën dozat e treta të vaksinës kundër COVID-19. Në anën tjetër, qytetarët që vaksinohen presin që kodet e tyre të vaksinimit të ishin lehtësim kur udhtojnë jashtë vendit, por po ndodhe kundërta. Në fakt, certifikatat e vaksinimit të Kosovës nuk njihen nga asnjë shteti bashkimit evropian. Kjo situatë po u shkakton probleme atyre që mëzi u krijohet mundësia të dalin jashtë vendit. Në Ministrinë e Shëndetësisë e din këtë problem dhe thonë se janë duke u munduar të japin zgjidhje. Ndonë se i vaksinuar me dy doza anti-Covid, alarat kocerit nuk po i lejohet hyrja në për ambientet të mbyllura në vendet të ndryshme të Evropës. Nuk ka mundur të kyçem në asnjë prej lokaleve, restoranteve, qendrave tregtare, lokaleve cilat mund të shërbehesh me ushqim, nga se në skanimin e kodit të sipër në pasaportën e vaksinës Republikës Kosovës nuk njihet nga Zvicra. Këtë problem e po ata edhe në Austri, gjithashtu edhe në Gjermani. Ratkoseri thot se këto shtete kanë mundësinë e bartjes së kodit të Kosovës në ato të shteteve përkatëse, por që kushton dhe merr kohë. Mos njihet vaksina e Kosovës për qytetarët e saj, cilët kanë një numër të madh qytetarës që udhtojnë, bëjnë biznes, e krijojnë të ardhra për ekonominë e Kosovës, mbi të gjitha, si që mund njërë ndërta, dhe mos njihet kjo është një humbje vërtet e madhe për qytetarët e tanë. Si kurse alori të njëjtin shqetësim e kanë shprehur edhe shumë qytetarë të tjerë në për rrjete sociale, të cilët janë ankuar për mos njohjen e certifikatës së vaksinimit të lëshuar nga Republika e Kosovës. Për këtë shqetësim të qytetarëve nga Ministria e Shëndetësisë tregojnë se problemi ka të bëjë me lëzimin e kodit të certifikatës. Probleme ka me leximin e tyre në ato mjedise ku pajisja që e lexon kodin e certifikatës kosovare nuk është online. Në rastet kur pajisjet e tilla janë online, kodi i certifikatës kosovare të vaksinimit lexohet pa problem dhe konfirmohen vaksinat e marra. Kosova është në bashkëpunim me zyrën e Komisionit Evropian dhe ka aplikuar që certifikata digjitale të njihet në të gjitha shtetet e BE-s. Ndërkohë në faqen zyrtare të Bashkimit Evropian në listën e shteteve që nuk u pranohet certifikata e vaksinimit janë vetëm Kosova dhe Bosnia e Hercegovina.
Për raportin e Dick Martit për Kosovën dhe faktin se një raport i ngjashëm nuk u zbatua kur në një shtet më të fuqishëm, RTK-ja zhvilloi një intervistë me profesorin e së drejtës ndërkombëtare në Universitetin e Oslos, Gendjan Zyberi. Ai thotë se Kosova vendosi ta krijojë një gjykatë speciale, edhe si rezultat i trysnis, derisa në rastin e Çeçenis, një gjë të tillë nuk e bëri Rusia. Ai plet edhe për efektin që ka pasur Dick Marti për punën e gjykatës speciale. Si e ke pa rolin e raportit të Dick Martit në punën e speciales deri më tash? Po, raporti Dick Martit në punën e gjykatës ka të bëj me originën po deshe e krijimit të gjykatës. Pra efekti raportit ishin veprimet më teshme nga Bashkimi Evropian me krijimin e task force-s që e kreu punën e vetë në verë në vitit 2014 dhe pastaj hapi tjetër që ishte edhe krijimi i gjykatës speciale. Kjo është roli raportit të Dick Martit mendoj në punën e gjykatës. Pastaj puna, vetë puna e gjykatës është bazuar në, si që përmendëm më përpara, në kuadrin ligjor, në kushtetutën e Kosovës, në ligjin special për, specifik për gjykatën. Pra, besoj që me krijimin e gjykatës, ajo roli raportit Dick Martit ka përfunduar në vërtet. Ku qëndron dallimi nga një raport që është krijuar nga i njëjti person, por që në zbatim ka pasur dallim? E kemi rastin tonë ku sot i kemi pra gjykatën speciale, e në rastin e Çeçenisë pra realisht ka pasur një tendencë për ta bllokuar nga pushteti rus, edhe pse ata vetë kanë votuar në Qillin e Evropës. Kosova ka mbajtur një qëndrim parimor në këtë rast, i mbështetur dhe nga Bashkimi Evropian për të krijuar dhomat e specializuara. Ndërkohë që Rusia, Federata Ruse, ka vendosur që mos ta ndjeki këtë rrugë. A e vlerësoni që realisht Kosova ndoshta ka qenë edhe pak subjekti presionit për ta krijuar një gjykatë të tillë, në anën tjetër ndoshta ka munguar te raportet e tjera siç e kemi rastin me shtetin rus. Pra, a mund të jetë edhe kjo arsye apo jo? Presion ndaj autoriteteve të Kosovës për ta krijuar, për të krijuar dhomën specializuar të Kosovës, por gjithsesi në momentin që doli raporti i Dick Martit, u krijua edhe nevoja për të marr hapa, për të shikuar se sa të vlefshme ishin këto çfarë vërtet tash kishte në atë raport. Vërtet ne dimë që edhe siç ka dalë edhe nga akuzat që janë bërë nga zyra prokurorit special, një pjesë e këtyre çështjeve që janë ngritur në raportin e Martit nuk janë pjesë e punës të dhomës socializuar të Kosovës. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan po qëndron për vizitë një ditësh zyrtare në Shqipëri. Në këtë vizitë ai nuk erdhi duarthatë. Erdogan dhuroi qelësat e 525 apartamenteve të ndërtuara në Laç, si ndihmë nga shteti Turqisë për shqiptarët pas tërmetit të dy viteve më parë. Gjithashtu u nënshkruan edhe 7 marrëveshje të ndryshme. Presidenti turk njoftoi mbajtjen e një mbledhjeje tjetër ndërministrore mes qeverisë së Turqisë dhe asaj të Shqipërisë me qëllim të thellimit të bashkëpunimit mes dy shteteve. U prit me ndërime shtetërore para ditën e së hënës në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza në Tiranë. Zoti Presidenti i Republikës Turqisë. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan e kryeministri Edi Rama u nisën më pas drejt Laçit. Kreu i shtetit turk deshi të jetë vetë prezent në ceremoninë e dhurimit të 525 banesave të reja për familjet shqiptare që humbën të gjitha në tërmetin shkatrimtar të 26 nëntorit 2019. Në këtë rast, fjalet e kryeministrit shqiptar Edi Rama drejtuar presidentit turk Erdogan janë shumë të zgjedhura, madje citoi edhe profetin Muhammed. Ktu mund të shikohet çfarë do të thotë presidenti Erdogan kur thotë Shqipërinë e kam në zemër dhe çfarë i dhëm Shqipërisë më dhëm dhe mua. Kuptimi që ai i jep me vepra, jo vetëm me fjalë. Fjalës vllazëri është mishërimi i asaj që thot profeti Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të.
asnjë nga ju nuk beson nëse nuk dëshiron për vëllain e vet të njëjtën gjë që dëshiron për veten e vet. Fjalë të zgjedhura për Ramën, Shqipërinë e shqiptarët, tha edhe presidenti turk, por jo edhe për Bashkimin Evropian. Shqipëria dhe Turqia ndajnë së bashku kartat e tjera historike. Të jesh me vëllain në kohë të mira dhe të vështira është një nga ato vlera që i përmenda. Gjatë pandemisë dhe gjatë situatës së ngushtë, shtetet e fuqishme u kyçën dhe u mbyllën për brenda, duke mbyllur edhe sytë e tyre, por ne nuk vepruam ashtu. Dolëm jashtë kufive për të parë edhe dramat e vëllezërve tanë, se marrëdhëniet shqiptaro-turke janë të forta edhe para tërmetit, e përsëriti kryeministri Rama. Dhe unë akoma nuk isha bërë kryeministër. Dhe më thot, dëgjoj këtu, tha. Shqipëria dhe Kosova janë në zemrën time. Shqiptarët janë në zemrën e popullit turk. Presidenti turk personalisht duroi çelësat e banesave laçianëve, të cilët mes emocioneve thanë se i janë aty mirënjohës. Gjithashtu, u nënshkruan 7 marrëveshje, memorandume mirëkuptimi dhe protokolle bashkëpunimi në fusha të ndryshme mes Shqipërisë dhe Turqisë. Macedonia e Veriut tashmë ka qeveri të re. Kryeministër i vendit është Dimitar Kovacevski, i cili do ta drejtoj një kabinet qeveritar që përbëhet nga 4 zëvendës kryeministra dhe 17 ministra. Prej tyre 11 janë shqiptarë që do t'i drejtojnë dikasteret kryesore të ekzekutivit si politika jashtme, financat, arsimin, ekonomin, shëndetësin, diasporën e mjedisin. Kryeministri i ri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski pranoi zyrtarisht postin nga kryeministri i deritanishëm Zoran Zaev. Qeveria e re u votua në mesnatën e së dielës me 62 vota për dhe 46 kundër të deputetëve të Kuvendit të Maqedonisë së Veriut. Ekzekutivi i ri numëron 17 ministra dhe 4 zëvendës kryeministra, prej tyre 10 janë shqiptar. Nga lidhjet social-demokrate, e cila do të uthejt me 12 ministri, zëvendës kryeministër për çështje ekonomike do të jetë Fatmir Bytiqi. Bashkimi Demokratik për Integrim do të uthejt me 6 tresor. Artan Grubi, zëvendës kryeministër për sistem politik, Bujar Osmani, ministër i jashtëm, Fatmir Besimi, ministër i financave, Jeton Shaqiri, ministër i arsimit, Kreshnik Bekteshi, ministër i ekonomisë, Naser Nuredini, ministër i mjedisit. Partia Alternativa do drejtoj 3 ministri: Bekim Sali, ministër i shëndetësisë, Admirim Haliti i shoqërisë informative dhe Xhemail Çupi, ministër për diasporën. Kryeministri i ri i vendit Dimitar Kovacevski në fjalën e tij para deputetëve tha se qeveria do të angazhohet për zgjidhjen e kontestit me Bullgarinë. Ai theksoi se sfidë kryesore do të mbetet ballafaqimi me efektet nga pandemia dhe nga kriza energjetike. Kovacevski vjen në kryet e qeveris pas dorëheqjes së ish kryeministit Zoran Zaev për shkak të humbjes së partisë së tij në zgjedhjet lokale që zhvilluan vitin e kaluar. Për krimin dhe programin e këtij koalicioni mes LSDM-s, BDI-s dhe disa partive të tjera, kritik sidomos ndaj deputetëve shqiptarë ishte Ziadin Sela, kryetari i Aleancës për Shqiptarët, parti kjo në opozitë. A i tha se me votimin e kësaj qeverie, u votua edhe për Ballkanin e Hapur. Çdo iniciativë që nuk e ka brenda Kosovën, është vetëm tendencë e Serbisë dhe Vučićit për të anashkaluar, për t'i bë bypass njohjes së pavarësisë së Kosovës. E mos e keni shqetësimin te qëndrimet e Aleancës për Shqiptarët. Mos e keni as pak të shqetësim se ne kur u bën ndryshimet kushtetuese dhe ju heshtët, ne me ligjin për kushtetut pavarësinë e Kosovës e kemi futur në kushtetut. To deputet të Aleancës për Shqiptarët. Dërsa ju mendojni mirë, a e përkrahni dhe e votoni Ballkanin e Hapur, i cilin mënyrë indirekte anashkalon, vetë ta përfundoj mendimin, anashkalon njohjen e pavarësisë së Kosovës nga ana e Serbisë.
Nga Shkupi, kalojmë në Beograd, shumë i suksesshëm u vlerësua nga krerët e shtetit të Serbisë referendumi mbajtur të dielën, që kishte synim ndryshimet kushtetuese në drejtësi. Rezultatet e referendumit në Serbi tregojnë se shumica e qytetarëve e kanë mbështetur propozimin e qeverisë serbe për ndryshimet kushtetuese në fushën e drejtësisë. Me 59% të votuesve për dhe 39% kundër, referendumi kaloi. Megjithatë, partitë opozitare thanë se me 30% të qytetarëve që u përgjigjen daljes në referendum, tregon se qytetarët janë kundër këtij regjimi. Prezantuar rezultatet. Shumë i suksesshëm u vlerësua edhe nga krerët e shtetit të Serbisë referendumi mbajtur të dielën, që synim kishte ndryshimet kushtetuese. Kimi Evropian ka përshëndetur rezultatin e referendumit për ndryshimet kushtetuese në Serbi, ndërsa ka përsëritur keqardhjen për mos lejimin e qytetarëve serb të Kosovës që të votojnë në këtë proces. Peter Stano, zëdhënës i Bashkimit Evropian, ka përsëritur se ndonë se nuk ka marrëveshje në letër për këtë çështje, ka ekzistuar një praktike etabluar që nga viti 2012, kur serbët e Kosovës kanë votuar për proceset zgjedhore të Serbisë. Me këtë rast, Stano i ka bërë thirrje Prishtinës dhe Beogradit që në kuadrë të dialogut të gjenë zgjidhjen e përhershme dhe të pranueshme, e cila do rregulloj çështjen e votave të serbëve të Kosovës për zgjedhjet në Serbi. In the end, it's on the parties. Në fundi përket të dyja paleve të negociojnë dhe të gjejnë marrëveshje për këtë, edhe pse nuk ka marrëveshje në kuadrë të dialogut për organizimin e zgjedhjeve serbe në Kosovë, presim që palet të negociojnë modalitetet për votimin në zgjedhjet e ardhshme. Sa i përket dialogut, nuk është e vërtet që dialogu është shtyrë. Puna rreth dialogut vazhdon me angazhimin e gjithë atyre që janë të përfshirë në këtë proces. Me që Serbi në prill e pret edhe një proces zgjedhor, zyrtarët evropian do të dëshironin që të punohet drejt gjetjes së zgjidhjes para aprillit në mënyrë që të evitohet situata e njëjtë si me referendumin. Sa i përket referendumit për kushtetutën e Serbisë, Bashkimi Evropian i porositi Beogradit se ndonë se rezultati shënon një hap të rëndësishëm, puna nuk është kryer. Procesi reformave për forcimin e pavarësisë gjyqësorit nuk përfundon këtu dhe duhet të vazhdohet. Një numër i ligjeve duhet të ndryshohen për implementimin efikas të ndryshimeve kushtetuese. Këto duhet të përgatiten si prioritet përmes reformave relevante ligjore e në përputhje me standardet evropiane, thuhet në komunikatën e lëshuar nga Shërbimi i Veprimit të Jashtëm të Bashkimit Evropian. Vetëvendosje paralajmëroi sikurse në rastin për referendumin e Serbisë, njësoj do të veprohet edhe në zgjedhjet e 3 prillit që pritet të mbanë shteti fqinë. Kjo erdhi si përgjigje ndaj ministrit serb në qeverinë e Kosovës Goran Rakić, i cili tha se nëse qeveria nuk lejon mbajtjen e zgjedhjeve, do të ketë reciprocitet nga ta. PDK-ja ka kërkuar shkarkimin Rakićit e AK-ja tha se nuk ka asnjë ministër që mund ta kërcënoj Kosovën. Ndërkohë kryesia e kuvendit ka caktuar për të njëjtën mbajtjen e seancës së radhës. Mbledhja e parë e kryesisë së kuvendit të Republikës shënoi edhe nisjen e sesionit pranveror, por në këtë mbledhje nuk ishin përfaqësuesit e listës serbe. Bojkotimi vjen si reagim ndaj vendimit për mos lejim të mbajtjes së referendumit të Serbisë në Kosovë. Serbët e Kosovës thanë një ditë më parë se kështu nuk do të ndodhë më 3 prill kur Serbia të mbajë zgjedhjet nacionale. Ministri serb në qeverinë e Kosovës Goran Rakić tha se nëse Kosova do të veprojë njëjtë, do të ketë reciprocitet nga ta. Këtë deklarimi i dha përgjigje shefi i deputetëve të vetëvendosjes. Reciprociteti si koncept bëhet në mes të dy shteteve, nuk bëhet në mes të në kuadrë të një shteti në mes të dy etnive. Kosova është shtet multietnik në përbërje të shumë etnive tjera, bashkë me etninë shumicë shqiptare. Prandaj, si koncept i tillë në kuadrë të territorit të Republikës së Kosovës, nuk mund të aplikohet dhe nuk ekziston. Më 3 prill tha se serbët mund të zgjedhin të shkojnë në Serbi për të votuar, të votojnë me post ose në zyrën ndërlidhëse. Besoj se si parim dhe si proces është përcaktuar dhe mund të bëhen përgatitjet tashmë 2-3 muaj para mbajtjes së zgjedhjeve në Serbi që ato të kryhen në këtë formë, në mënyrë që të kuptohet se Kosova është një tërsi territoriale, një shtet i pavarur dhe sovran. Por shefi deputetëve të PDK-s Abelar Tahiri thotë se ministra Sirakiçi që japin deklarata të tilla duhet të shkarkohen. Besoj që një ministër i tillë do duhet shkarkohet. Pra, një ministër që bën deklarata kundrejt qeverisë të vendit cilën e përfaqëson, normalisht nuk e ka vendin në atë qeveri.
Ndërsa, sa i përket çështjes zgjedhjeve që ju përmendët, është çështje e branshme Serbisë që ju organizon ku organizon. Ne na mbetet me mbrojt kushtetueshmërinë dhe sovranitetin e vendit tonë. Shefi deputetëve të AK-s ndërkaq tha se nuk ka ministër që mund ta kërcënoj Kosovën. Nuk mund e kërcënon Kosovën. Asnjë ministër serb, asnjë ministër shqiptar, askush. Historia e këtij shteti, shtetbërja është e lidhur ngushtë me një histori që lind nga lufta e shqiptarëve të Kosovës. Ndërkohë, PDK-ja tha se është hera e parë që Kosova nuk i pati në krah vendet e Quintit, e që këtë e cilëson si dëm të madh, kurse vetëvendosja deklaroi se raportet nuk janë prishur me partnerët ndërkombëtar, me që partneriteti nënkupton diskutim, dialog e nganjëherë edhe mos pajtim. Deputeti i PDK-s Elmir Eçica, i cili mban edhe pozitën udhëhecit të departamentit për diaspor në këtë parti, vizitoi në ndegën e kësaj force politike në kantonin Jura të Zvicrës me qendër në Delemon. Me bashkëdhetar ai bisedoi për zhvillimet në Kosovë dhe perspektiven për të ardhmen. Eçica tha se qytetarët tanë në Zvicër gjithmonë kanë qenë shtylla kryesore e mbështetjes për lirinë dhe shtetëndërtimin e Kosovës. U mbushën 40 vjet nga vrasja e Jusuf e Bardosh Gërvalës si dhe Kadrizekës nga shërbimi sekret i Serbisë. Për ta kujtuar kontributin e tyre nën përkujdesjen e presidentes së Kosovës Vjosa Osmani, sot u mbajt akademi përkujtimore. Presidentja deklaroi se ndihet krenare për këtë brez heronjësh dhe përkulet para veprës së tyre, kurse kryeministri Kurti u shpreh se këta heronj përbënin shtyllën kurrizore televizës kombëtare. Tre ran e me mira ungretën, ishte sinonimi Akademisë Përkujtimore të 40 vjetorit të vrasjes së tre ideologëve Jusuf e Bardosh Gërvala dhe Kadri Zeka që umbajt sot. Në këtë ceremoni, presidentja e vendit Vjosa Osmani tha se ndihet krenare për këtë brez heronjësh dhe përkullet para veprës së tyre. Sot përkullemi para tyre dhe jemi falenderues që kauza e tyre sot është realitet. Jemi krenar për këtë brez të heronjve, kauza e të cilve vazhdojnë ndërbreza dhe u kurorzua me shtetin e pavarur me Republikën tonë me 17 shkur 2008. Ndërsa kryeministri Kurti ndërtjera është tha se këta heronjë përbënin shtyllën kurrizore televizijës kombëtare. Këta tre heronjë përbënin shtyllën kurrizore televizijës kombëtare shqiptare të organizuar jashtë Republikës së Shqipërisë. Shfaqej hoptas para kësaj ndërgjegje se shteti Jugoslav udhëhiqej kryesisht nga UDB-ja serbe. UDB-ja, thelbi Jugoslavisë, kishte kuptuar që shqiptarët po mendonin si shtet. Demonstratat e studentëve në vitit 1981, të shndërruara në kryengritje gjithë popullore, në të gjitha trojet e banuara me shqiptarë në ish Jugoslavi, do të krijonin një potencial të ri të lirisë. Në emër të familjeve Gërvala dhe Zeka, falëndëruan për mbështetjen dhe organizimin e bërë të kësaj akademie përkujtimore në 40 vjetorin e rënjes së tyre. Aktivitetet përkujtimore për nder të vëllezërve Gërvala dhe Kadri Zeka në kuadër të manifestimeve Plaka e Janarit po mbahen edhe në Gjilan. Në përkujdesjen e kryetarit të Gjilanit Alban Hyseni dhe me pjesëmarrjen e shumë zyrtarëve të lartë të shtetit dhe intelektual të ndryshëm, me aktivitete të tilla po nderohen të gjithë dëshmorët dhe heronjët e kombit të rënë në këtë muaj. Në këto momente po ndjekim drejt për drejt pamjen nga ky manifestim, të cilin të plot juftojmë ta ndiqni më njëherë pas këtij edicioni të lajmeve. Motra vëllezër, zonja e zotri, lejoni që t'ju përshëndes gjithëve bashkarisht. Dhe bashkarisht të përshëndesim flakën e janarit. Flakën e 31 me radhë që është ndezur në shenjë të respektit të përjetëshëm të dëshmorëve të lirisë, dëshmorëve brez pas brezi. Kjo flakë na ka mbajtur edhe në periudhën e rëndë që kemi kaluar. Kjo flakë na ka ngrohur shpirtin dhe na ka kujtuar gjithmonë Prometheun dhe përpjekjen për ta ruajtur.
Ky vit shënon 40 vjetorin e vdekjes së Jusuf Gërvallës. Për këtë arsye, festivali ndërkombëtar i artit nën braza të kohës 22, përmes aktiviteteve të ndryshme për gjatë tër vitit do të përkujtoj veprën e Jusuf Gërvallës. Në 40 vjetorin e rënjes së heronjeve Jusuf e Bardosh Gërvalla dhe Kadrizeka, në ambient të hapur në zonën e mes fshatrave Strelc i Ulët, Lëbush, Isniq dhe Dubovik, është përkujtuar vepra tyre e larmishme dhe adetare. Në këtë ceremoni dimrore, ku në fush të hapur ishte vendosur edhe makina markës BMW 316, janë interpretuar tekste me poezi dhe këngë të përcjellura në kitar nga opusi i pasur Jusuf Gërvallës. Ideja për makinën ishte që, me qenë se është tip i ngjajshëm i makinës ku janë vrarë Jusufi Bardoshi dhe Kadreu, ta sjellim në formë simbolike, si formë rikthimit tyne, po me idenë do thotë që ata tashmë janë kthy, janë varros, po të kthehet pak a shumë krimtaria tyne, do thotë porosia tyne. Unë vi prej Gjilanit, ne në Gjilani kemi një flakë janare që ka fillu, dhe me thonë, 31 vitër më parë, në 10 vjetorin e, dhe me thonë, në jubileun e parë, 10 vjetorin e rënjës tyne, edhe është mbajt për vjetë, për vjetë shumë, dhe me thonë. Pra ndaj, unë e kom pas një lesi me ju bashkan gjitë kështu nga përvoja e marshme, dhe kom pas kënaqësinë gjithsesi edhe ka qenë një lojë përgjësie për shkak të interpretimit. Aktiviteti i sotëm, i cili u shënua në ndërim të veprës së heronjeve Gërvalla dhe Kadrizeka, është organizuar nga organizatat Strali dhe ajo Transit nga Vjena në kuadër të festivalit ndërkombëtar nën braza të kohës 2022. Ndërruar shikues, kaq për këtë edicion qendror të lajmeve. Miru pafshim.